Da, për t'ju referuar, okay. domethënë sondazhit, kemi edhe një problematik që bien, domethënë opera, kur thu opera balet, ke një në Tiranë edhe ke pasaj nëpër qytete, ke mund themi këto të harqeve apo pra ke grupe të vogla, pra nuk ke një nuk ke shumë edhe nuk ke institucione. Institucione që të japësh fleksibilitet për tek kinemaja, tham që kinemat mungojnë, domethënë në rang kombëtar, në tërësi në qytetet mungojnë. Ka disa qytete që kanë, por janë në 90% janë skandaloz, ka edhe 10% që janë të mirë. Kështu që tek edhe për teatrin, disa qytete kanë, po një pjesë dërmuese e qyteteve nuk i kanë më. Domethënë, dhe kemi edhe këtë problemin, se fatkeqësisht ne gjithmonë e kemi kohën pas. Përqindjet më të larta, faktorët që ndikojnë janë aksesi, po. Nuk shoh që të ketë në një problem me kostot e aktivitetit apo të shfaqjes artistike edhe për ekspozitat, kur thua ekspozita, se këtë e përmbys, le të themi përqindja e koncertave është një pagesë. Në tërësi ke ekspozita edhe në qytete, galerit janë pak galeri, janë përfaqësuese në qytete. Pjesa e tjera janë salla banale, domethënë ti nuk kur shkon në teatrin e operës në Tiranë, ke një sa galeri mund të ketë gjithsej në Shqipëri. Në Shqipëri mund të ketë rreth 20-25, mendoj, ka shumë pak, domethënë që kanë akses në kuptime publikun, se kështu mund të kesh, po në pjesën ndërmuese pasaj janë si salla banale që ty nuk të frymëzojnë. Pra ti edhe mund të shkosh një herë ose kanë atë si thuash fashinon që nuk të tërheqin. Dhe prandaj për shkakun koncertet bëhen më atraktiv dhe koncertet kur flasim komercial. Pse? Sepse kanë si thuash një menaxhim më të madh, kanë një akses më të madh që shkon tek publiku nëpërmjet medias dhe elementëve tjerë, dhe të gjitha këto duhet të jenë të riorganizuara, domon kur flasim për operën e baletit apo për ekspozita apo edhe për teatrin, se un jam dakord që ka lëvizje. Dhe vetëm që ne shkojmë, janë plot, po janë elitat, ne shohim njëri tjetrin. Nuk ka për të bërë, që shkojmë njërë, shëqëria shqipë,